Bëj perime. Është gjynah të jesh E. Po si mund të rri, si mund të jetosh këtu me? Kështu që e veluja me pa. Edhe që se ke vatë, që se do ujtë, nuk e na ujtë. S'ka, ja, ma po. S'ka. Ra, vapa, pushoj shiu, të punë kemi. Mars, prill, maj kemi ujë thuj. Na maj, qeshori edhe tujtë derisa të vesh shtator tetor nuk ka ujë këtu. Kaq. Kaq. E neve duam ujë. Pse? Nuk e marrëm naj vend të ujë. Ne ja të kemi ujë aty. Po merr gjithë qyteti Fierit, po ne si fshat nuk e di, ne të persekutuar kemi qenë atë kohë, më të persekutuar jemi sot. Sa vite keni në këtë situatë? Po gjë kur filloi demokracia kështu ka qenë. Një problem. Ja, i njëjti problem. Pa ujë, pa rrugë. Si persone, si familje dhe si lagje, do themi më mirë, kemi qenë në vujtje për ujë. Që në para në sistemin e Enver Hoxhës i shtrinim zorrat, turp, ja, pinin ujë fëmijët tanë, nëpër beckët, nëpër halet e botave. Edhe sot, në këtë sistem. Unë po të kem një borxh shtetit me dritat, apo me ujë, apo një taks toke, mo më jep asnjë gjë. Unë këto i kam paguar. Pse s'më jem pikë ujë, të paktën gjynah, lere rrugën, do ta shtrojmë asfalt beton, i thanë ata. Unë kam 5 ditë kam ardhur nga Italia. Ky thot të gjithë personat të kthehen në Shqipëri. Për ça do kthehem kur unë s'kam asnjë kusht këtu? More vesh, toka, shpia është këtu. Po që do kur unë nuk kam as rrugë, as ujë, as gjë. Unë për 5 ditë s'kam mbushur 5 kile ujë. Volierët janë bosh. Hajde hap rubinetat të bindesh se kush jam unë. Nashi për ça e ben këte? Kur na mlodhi për votat të tërë u ben ziliqar, thoshin neve do të shtrojmë. Ne do të u bjem ujë 24 orë. Bjerë një orë, jo 24. Po, depo është e vogël, është që në kohën e Enverit. Bëj një depo të madhe, një depo të jetë 100 tonshë valla. Të furnizohet. Maj, siç e tha zonja atyja, edhe tash ja ma djali më vjen sot, që vjen nga Greqia ka 4 vjet pa ardhur, nuk ka pikën e ujit. Të vish të shikosh për provë, le perime këto zbetlla, apo për ujë njëherë. Do vete na vete dora në ujë. E kemi shumë problem. Nuk ka mundësi për hapje pusesh? Hapje puse, mund të hapi ndonjëri që ka, po edhe ai që ka, të keqe motra fëmijët na kanë ikur. Bëhet fjalë për ne, moshën e tretë, ne e vuajmë shumë, shumë fare. Se sa do bëni ju punë, nuk e di. E kam lënë, kam 26 vjet, u ktheva 26 vjet më mbrapa, e njëjta gjë për mua. Pastaj unë nuk kuptoj që kur kena pompat, se ne pompat i kena nëpër vendin tonë këtu te Varibopi, edhe si ka mundësi që këpusin ujin. Njerëzit paguajnë fakturën, çdo njeri që paguan fakturën e tij, çfarë kushton që të lënë ujin. Normalisht. Et c'est surtout que c'est les vacances et que les enfants ont pas d'eau pour boire la journée alors qu'ils jouent beaucoup. Pushimet, thot fëmijët i kena në shtëpi, si mund t'i mbaj fëmijët pa lozur, pa ujë, pa nuk kanë situatë, nuk kanë gjendje. C'est un très beau pays, très accueillant. Është shumë vend i mirë, thot shumë vend i hapur, ju jeni shumë krah hapur për ne, për ne të jashtmit, po duhen kondita, sidoqoftë. Faut juste des conditions et qui se mettent à la page de l'Europe. Që të, kur bëni publicitetin për Shqipërinë, thot që thoni këtë e kena, këtë e kena, bo nuk e di qyteti se si është, por në fshatat e vogla i kanë harruar. Thank you. Hajde, afro pak aty më përpara. Ha. Ja dhe shpresa e fundit këtu e kishim tek çesma, tek kjo çesmë kemi pirë ujë deri në 2023-shin. 2024 nu tha. Jemi 2025-a, ja ku është çesma. Pa pikën e ujit. Po tani ku e mbushni ujin? Ujë me depozita. Paguajmë zetorat, vinë zetorat edhe i mbushim depozitat që kemi ndonjë pikë ujë. E zurritu.